Mirëkthyer sërish të bashku të dashur miq dhe siç është dite einte, e kemi për zakon për traditë do të thoja unë që të sjellim rubrikën e kësaj dite përkatëse. Është fun fact, aty ku sjellim si gjithmonë informacione shumë interesante të cilat janë fani, po mbi të gjitha një jam e sigurt që nuk i kishit dëgjuar më herët. Mund të themi që një nga faktet e sotme më çuditshme është që unë me Gretën nuk kombinuam me veshje sot, unë që them I'm sorry. But it's okay, it's going to be okay. Që një fun fact u dham sot. Tani ndish një sertin për të tjerat. Pavarësisht nëse është largësia e tyre, karakteri tyre konservator apo thjesht fakti i vjetër dhe i qartë që askush nuk ka dëgjuar për to, këto vende karakteristike mbeten mjaft të paqarta për arsye të ndryshme. Për më tepër, secili ka të paktën një faktor që u atribohet atyre duke bërë kështu krejtësisht të çuditshëm për pjesën tjetër të botës. Sean Vincent dhe Grandine. Nëse ky vend ju duket i njohur, mund të jetë sepse mund ta keni parë në filmat Pirates of the Caribbean. Ky komb i Karaibeve ishte vendi zgjedhur i xhirimit për ekskluzivitetin e filmit popullor. Korea e Veriut. Ky vend është një nga më misteriozët sepse është shumë i konfuzuar dhe konservativ në mënyrë të mbyllur nga pjesa tjetër e botës. Për këtë arsye, shumë pak vende kanë ambasada ose shërbime konsulore atje. Por a e dini se Suedia ka? Ishulli i The Man, i burrit. Rruga e qumshtit, Andromeda, Galaxy dhe madje edhe dritat verore, nëse jeni me fat, mund të shihen lehtësisht nga kjo perle fshehur që është në varësi të Mbretërisë së Bashkuar. Lesoto, moti ndryshon në të gjithë Afrikën. Për shembull, Lesoto është një nga vendet e pakta që përjeton dëbor në kontinent. Eritrea, ky vend veri lindor i Afrikës nuk ka gjuhë zyrtare. Ladonia, a e dini se lehtë mund të aplikoni për 9 shtetësi të këtij vendi të vogël misterioz? Ndihmoni këtë mikrovend të vogël të rritet. Aplikacioni mund të gjendet në faqen e internetit të Ladonisë. Suriname. Jo shumë njerëz kanë dëgjuar për këtë vend të Amerikës së Jugut. Njerëzit atje nuk flasin spanjisht ose portugalisht. Në fakt, ata flasin gjuhën holandeze. Sao Tome dhe Principe. Në të gjithë Afrikën, ky vend është një nga më demokratët dhe më të qëndrueshëm. Moldavia. A e dini se ky vend evropian ishte pa president për plot 3 vite? Nauru. Vendi i paqësorit qendror është kombi i vetëm në botë pa kryeqytet. Gjithashtu ajo është në formën e patates. Malta. Ajo ndodhet midis Sicilisë dhe Bregdetit të Afrikës së Veriut. Ky vend është shtëpia e strukturave më të vjetra preguri në planet, që datojnë nga 4000 deri në 2500 vite para Krishtit. Djibouti. Nëse vizitoni këtë vend afrikan, sillni me vete shumë shishe uji. Uji i freskët është aq i pakët atje sa uji në shishe, pranohet si një metodë pagese. Brunei. Askush nuk paguan taksat në Brunei. Vendin e Azin Juglindore i qeverisur nga një sultan, i fiton parat e tia duke shitur naft. Shtetet e Federuara të Mikronezisë. Ka një ishull në këtë vend të quajtur Jap, moneda e të cilit përbëhet nga rrota gjigante guri, të njohura si Gurd Rai. Ishujt Cook. Ky komb në paqësorin e Jugut u emërua sipas eksploruesit britanik kapiteni James Cook, i cili zbarkoi në këtë ishull në fillim të shekullit të 18. Mauritania. A e dini se sklavëria u ndalua në këtë vend në vetëm 2007? Dhe edhe përkundër ligjit, nga indeksi global i sklavërisë në vitin 2016, u vlerësua që 43.000 njerëz ishin ende sklavër në këtë vend të Afrikës veriperëndimore. Bhutan. Nëse vizitoni ndonjëherë këtë vend të Azisë Jugore, mbajeni sy të hapur dhe shikoni me shumë kujdes dekorin e jashtëm të strukturave përreth jush, dhe do të vini re që shtëpitë janë të mbuluara me simbole falike. Vizatimet presupozohet se sillin fat të mirë dhe i largojnë shpirtrat e këqij, sipas Thrillist. Switzerland. Ky vend i vogël në Afrikën e Jugut ka një ligj që i ndalon shtrigat të fluturojnë në lartësi më të madhe se 150 metra mbi fshesat e tyre. Po, e kemi me të vërtetë. Niue. Harrojeni presidentët, mbretëreshat apo figurat e tjera të rëndësishme politike. Në këtë vend ishull në jug të Oqeanit Peqësor, monedhat e tyre shfaqin fytyrat e famshme të Disney, Pokémon dhe personazhet e Worst Star Wars, një çmenduri.